Mimbroma Demokrat, Mimbroma Qendrestar, Mimbroma Doktor Berisha. Është gjithmonë kënaqësi, por edhe privilegj të jesh këtu mes njerëzve të lirë, mes qendrestarve që në 157 ditë kanë protestuar këtu çdo natë në mbështetje të liderit historik, kryetarit të Partisë Demokratike, profesor doktor Sali Berisha. Por gjithashtu edhe në mbështetje të kauzës tonë të drejtë për liri dhe demokraci. Unë gjithashtu dua të falenderoj nga zemra me mirënjohje të thellë ato protestues që ishin sot për para parlamentit të narkoshtetit, të cilët protestuan duke u përballur me atë parlament i cili në fakt duhet ishte parlamenti fjalës lirë apo tempulli demokracisë. Por sot është shnërruar në noter të aferave kriminale të Edi Ramës. Të dashur miq, të gjithë e dim se çfarë po ndodh në këtë Shqipërinë tonë të vogël, në këtë Shqipërinë tonë të varfër, në këtë Shqipërinë tonë të vjedhur në fakt. Por ajo çfarë ndodhi ishte zbulimi që i bën mediat prestigjioze, ndërkombëtare, siç është Reuters-i, siç është Bildi, siç është Washington Post, të cilët e zhveshën lakuriqe Edi Ramën përballë ndërkombëtarve, duke i dhënë një mesazh të qartë që ai është kreu i narkoshtetit, që ai është kreu i organizatës kriminale të rilindjes, që ai është ai individ i cili e ka shndërruar Shqipërinë në një Kolombi në zemër të Europës. Është ai individ i cili kanabizoi Shqipërinë. Është po ai individ i cili e ka shndërruar Shqipërinë në një lavatriçe gigante të pastrimit parave të pista. Të dashur miq, vetëm 3.7 miliard lek janë futur sot në ndërtim. Por nga gjithë kjo shumë galopante, vetëm 800 milion euro qarkullojnë në përbanka. Pra me narkoshtetin e Edi Ramës po pastrohen parat e pista të krimit dhe drogës. Pra ndaj foli dhe numri 2 e qeverisë Rama, ish zëvendës kryeministri, i cili tha që në zyrën e kryeministrit Edi Rama futeshin bandit dhe kriminel, futeshin antarë të kartelit të drogës, me të cilit a i mori pushtetin 2021-shin, mbajti pushtetin në bashkit në 2023-shin, dhe me të cilët po tenton të rimarë për sëri pushtetin. Por ne jemi këtu, opozita nuk mposhtet, demokratët nuk mposhten, demokratët protestojnë për 157 ditve këtu në rrugën e shpresës, duke ndezur atë dritë një shile në fund të tunelit errët, për çdo demokrat dhe për çdo shqiptar brënda dhe jashtë rojeve tona. Demokratët kanë protestuar për para bashkisë 5-do dhe do vijojnë të protestojnë, deri në largimin e Rion Veliajt. Demokratët do të protestojnë para parlamentit dhe do mbushin sheshin, sepse narkoshteti largohet vetëm me revolucion, vetëm me përballje, vetëm me qendres. Të dashur miq, është në moralin tonë, për në detyrën e secilit prej nesh, që të bëhemi bashkë, të përballemi me regjimin e Edi Ramës, ta bëjmë këtë për familjet tona, ta bëjmë këtë për fëmijët tanë, ta bëjmë këtë edhe për doktor Berishën, i cili nga gjyqi politik i Edi Ramës, nga kjo drejtësia re e kapur nga Edi Rama, sot ndodhet aty në arrest shtëpie, pas një provë, pas një fakt. Ndaj Edi Rama i ke bërë llogarit gabim, shqiptarët janë në këmbë, shqiptarët do të zjerri zvarr nga ajo zyrë që e ke pushtuar me krimin dhe me drogën. Ndaj o sot o kur për liri, o sot o kur për demokraci, o sot o kur derën fitore. Ju faleminderit. Mimbroma të dashur demokrat, mimbroma doktor Berisha, unë do flasë për këtë vendin më të korruptuar në botë që njifet sot. Aktualisht, të dhënat e fundit të raportit Europian të ambientit treguan që në Shqipëri vdesin 4.600 persona në vit vetëm nga ndotja ambientit. Do me thënë nga ndotja ambientit që vjen dhe kryesisht nga këto kullat që pëndërtojnë gjithdo dit në Tiranë. Vetëm të dhënat e fundit të cryptocurrency tregojnë që në Shqipëri janë në portofolet shqiptare ndodhen edhe 12 miliard euro vetëm në kriptomoneda. Kryeministri jo nuk e kupton këtë, po mburret çdo ditë më tepër për kullat që po ndërtohen në Tiranë. Haron që këto kulla po ndërtohen me lekë të krimit. Jo më kot ka kaq shumë miliarda euro në cryptocurrency, jo më shumë
jo më kot ka jepet me 10 lei ndërtimi çdo ditë për këto kullat që ngjiten çdo ditë më lart të pashitura, ku shumica atyre ngelen bosht, janë thjesht një formë për të kaluar parat nga vendet ku gjenerojnë të krimi tek në Shqipëri. Jo më kot se sot, do me thënë, jetojmë në një vend ku është bërë i pajetushëm, ku të gjithë duan të ikin. Vetëm në 10 vitet e fundit Shqipëria është reduktuar me gati 35% të popullsisë. Prandaj duhet të çohemi të gjithë dhe duhet të dalim çdo ditë më tepër të çojmë zërin ton kundra kësaj qeverie, sepse është bërë një vend i pajetushëm. Faleminderit dhe tani dua t'i kaloj fjalën doktor Berishës. Mirëmbrëma dhe përshëndetjet më të përzemërta. Një përshëndetje të zjarrt për të gjithë ata demokratë, qendrestarë dhe qendrestarë që sot me zërin e tyre, me protestën e tyre para parlamentit dhe zbashku me deputetët e Partisë Demokratike në parlament dridhen nga themelet narkoshtetin. Narkoshtetin e regjimit, e sundimit, më armiqësor ndaj shqiptarëve dhe Shqipërisë në tërë historinë. Betejë që u zhvillua para parlamentit ishte mesazhi më i fuqishëm që Partia Demokratike u përcolli shqiptarëve. Parlamenti i krimit ka humbur çdo legjitimitet. Parlamenti i mafjes duhet të shuhet sa më parë. Edi Rama t'i jap dorëheqjen dhe të shkojmë drejt zgjedhjeve të lira. Të dashur miq, betejë jonë është betejë për të ardhmen e Shqipërisë, për të ardhmen tonë dhe të fëmijëve tanë. Është betejë për i vendosën e shtetit ligjor dhe Shqipërisë në rrugën e integrimit evropian. Betejë narkosve me në krye Edi Ramën, betejë narkodeputetve që patë sot në parlament, është betejë për mbrojtjen e plaçkës së të mëshme që kanë bërë ndaj shqiptarve, pasurive të tyre të krimit, lidhjeve të tyre me bandat, drogën. Pra, është betejë fund e krye për interesat e tyre personale kriminale. Edi Rama e din se bashkë me suiten e tij ka vetëm një vend në burg dhe dekada burgu. Ndaj dha y përplitet dhe do bëjt çdo gjë
nuk do lërë gur pa lviz, nuk do lërë për pjekje pa bërë, që të mbahet me dhëmë në pushtetin e krimit. Por, koha ka ardhë, që të kalojmë në betejë të panërprerë, në betejë të betuar, se nërpresim atë vetëm pas krimit qeverisë teknike. Narkoshteti është i rrethuar sot nga të gjitha anët. Mediat, pushtet themelor me një sistem demokratik, janë në këmbë, në Itali, në Gjermani, në Francë, Britaninë e Madhe, Shtetet Bashkuara dhe kudo kundër narkoshtetit të Tiranës, kundër Tiranit të drogës, kundër Çubrilloviçit që ka shpopulluar Shqipërinë, kundër armikut të opozitës, armikut të egër, të lirive të shqiptarve. Dhe kjo është një mbështetje jashtëzakonshme për ne. Çdo ditë kjo mbështetje vjen dhe bëhet më e madhe. Çdo ditë lidhjet me drogën dhe krimin, Tedi Ramës, Taulant Balls, Fatmir Xhafs, Ulsi Manjës, në rikullave të partis, e shumë e një lagacit, e rgjys agasit, e djetra zyrtarve të tjerë, nëzin dhe më shumë, bën më të shëmtuara. Miqtë e mi, ka vetëm një rrugë, rrugë e protestës dhe përballjes, rrugë e fitores. Keni qëndruar sot, orë të tëra, në kup të vapës, në diellë, keni bllokuar parlamentin. Ky është një akt madhor i mosbindjes civile. Ky është një mesazh për shqiptarët dhe botën. Kjo është një mbrojtje e guximshme e interesave etike të çdo shqiptari të vërtetë. Ndaj dhe në këmbë të gjithë, të vazhdojmë betejën tonë. Sepse vetëm mosbindja jonë civile, vetëm zemërimi ynë i pakufishëm, vetëm revolta jonë, do mund të japë përgjigje Edi Ramës, njeriu që në historinë e këtij kombi do mbahet mend si shpopulluesi më i egër i shqiptarëve, si kryeministri që kreu genocid të vërtet ndaj kombit shqiptar, duke krijuar kushtet llogaritshme për largim në tyre nga dheu i tyre. Miqtë e mi, mos harroni kur vetëm pak vite më parë,
rrihnin gjoksin, se kishin arrestuar në një vit 38.000 shqiptar për dritat e papaguara, për faturat e ujit, për çështje civile. As në diktatura nuk ndodh kjo, po kjo ndodh në atë diktaturë që s'ka ligj, kod, moral dhe asgjë, që donë me çdo kusht të mbjellë terror, terror dhe vetëm terror. Të dashur miq, këto ditë një nga eksponentët më kryesor të trafiqeve të drogës, të porositjes së vrasjeve, të lidhjeve të tmerrshme me bandat Shkodër, Kruj, Elbasan, Durrës, Taulanti me 5 emra, ra gjoksin se vetëm një, në një ditë policia thot arrestoi 600 qytetarë. A nuk është ky një terror masiv ndaj shqiptarëve nga një grusht kriminelësh me pushtet? Qytetarë dhe qytetare, ky që rrah gjoksin se arrestoi në një ditë 600 shqiptar, mos harroni se dy javë më parë me mercenarin Altin Dumani dhe kriminal të tjerë përcolli për turizëm, kokainë, për vrasje me porosi, bosët, 7 bosët e familjeve më të mëdha mafioze dhe lejtnant e tyre pa hy ferran kam. A nuk është ky tipar, a nuk është kjo një ftyrë zezë narkoshtetit në Shqipëri? Ata të cilët sjellin në Shqipëri tonelata kokaine dhe eksportojnë në Europë, ata nuk arrestohen, ata lajmërohen, ata mbrohen, ndërsa fatkeqi të cilët janë viktimat në përtarisë tyre, arrestohen dhe plasën në burgje, si kur të mos ishin qenje njërzore, po të jo kriminel që mburresh, se ke arrestuar 600 shqiptarë në një ditë, ti e një vrasës, një porositës vrasjes, ti e më zi se cili, nga vrasit e paguar, sepse ti mban karrigën e ministrit dhe zbaton porosit e krye kriminelit, e kreut të Meduzës, kreut të krimit organizuar e Dirams. Miqtë e mi, rruga që kemi zgjedhë nuk është një rrugë e lehtë. Kemi të bëjmë me kriminel, me vrasës, me bandit,
por nuk ka forcë në botë që na ndalon ne pa imposhtur ata. Sot, Edi Rama ka urdhëruar Taulantin me 5 mbi emra të arrestojnë kryetarin e DEGS, Partisë Demokratike të zonës Kasharit, zotin Arsen Valisi, paralajmëroi ballën, liroi me njëherë, dhe mos të provokoj, se absolutisht do ditë e ti në qeli, do t'jenë vite burgu për ty. Ndaj dhe le të vazhdojmë ne të pamposhtur në këtë betejë përcaktuese vendimtare për fatin tonë, për fatin e fëmijëve tanë, për fatin e Shqipërisë. Në qoftë se pranojmë që Bashkia e Tiranës të jetë strofulla e krimit, ku Erjon Veliaj me drejtor të vjedhë 100%, pa të taks paguësve të Tiranës, në qovë se pranojmë që kryeministria të jetë strofla e krimit, ku Edi Rama të drejtoj klanët mafioze shqiptare, në Shqipëri, në Ballkan, në Amerikën e Jugut, në Lindjen e Mesme, kudo në botë. Historia kur nuk do t'na falë, por ne jemi në këmbë, ne jemi në këmbë për të përballë dhëm për dhëm, me këto banda, me këta kriminelë. Ne jemi në këmbë, sepse vërtet sot i mbron Altin Zamani me mercenarët për organizatë e ti kriminale, por garantojmë shqiptarët se nesër një nga një do varë në shtyllën e turpit historisë, një nga një do japin llogari për çdo qindar që u kanë vjedhë ju. Me gërshërën e ligjit do presim çdo lidhje kriminale të tyre. Në vend sot bien kudo sirenat e skamjes, sirenat e xhepit bosh, sirenat e numërimit kafshatës. Edi Rama, rrokullisin Shqiprin, në vendin e fundit në Europë për të ardhra për frym, në rrogat më të ulta, shndroi pasurit prallore të vendit, në një mallkim për qytetarët dhe parajsë për bandën e tij. Miqtë e mi, duhet bëjmë gjithçka që shqiptarët të mos numërojnë paratë e jetesës tyre, të mos numërojnë ushqimet që marrin për të kaluar muajin, që shqiptarët të kenë mundësi të përfitojnë nga pasuritë e këtij vendi,
Partia Demokratike e ka shpallur dhe e shpall se epi qendra jon e programit ton do tjetë investimi tek qytetari, do tjetë begatia për qytetar, do tjetë ripopullimi Shqipëris, do tjetë zero tolerancë në luftën ndaj krimit dhe korrupsionit. Do tjetë Shqipëria në rrugën e integrimit e sigurt, vendantar i Bashkimit Evropian. Sot, historinë e botës është një ditë e madhe, është ditë e zbarkimit në Normandi, të fuqive aleate, zbarkim që shpëtoi Evropën nga tirania e zezë. Nderim të gjithë atyre që ranë dhe fituan pavdekësinë për lirinë e Evropës, lirinë e kombëve të tyre. Por sot duhet të rikujtoj se midis gjithë diktaturave, më zeza, më brutalja, më mizoria, është diktatura e krimit dhe bandave, është diktatura që ka larguar nga Shqipëria vetëm hapësirën e Bashkimit Evropian 1 milion shqiptar. Ndaj dhe luftëtar lirie, të përmbushim misionin ton, të çirojmë Shqipërinë nga kjo diktaturë. Rrofshi ju, rrofsh Shqipëria.